Një tjetër gardist është përjashtuar nga radhët e gardës së Republikës. Kristian Gjini është arrestuar në flagrancë mbrëmjen e së martes nga forcat Shqiponia. Gjatë kontrollit të ushtruar në automjetin e tij, ju gjet një armëzjarri pistolet pa leje. 32 vjeçari akuzohet për veprën penale, provimi dhe mbajtja pa leje armëve luftarake dhe municionit. Gjithashtu sekuestruan edhe dy aparat telefonik. Drejtori i përgjithshëm i Gardës së Republikës ka firmosur përjashtimin e 32 vjeçarit nga garda. Ministri i Brendshëm Tauland Balla, teksa ka përshëndetur këtë aksion, ju ka kërkuar qytetarëve që të jenë bashkëpunues në goditjen e këtij fenomeni. Pak ditë më parë, nga garda u përjashtua Martin Nikolli, shoferi kryetare së parlamentit, pas një sherri në Hamallaj ku përdori armën e shërbimit.